Në konferencë për mediat këtë të premte, Lulzim Basha pjesën kryesore të deklaratës ja dedikoi amnistisë penale. Kryedemokrati lëshoi akuzat të forta në drejtim të ministrit të drejtësisë Ulsi Manja dhe pjesës së opozitës që drejtohet nga Bardhi, se me amnistin penale u bë pazar dhe që nga bashkimi i votave në parlament përfituon të dënuar nga GKKO për korrupsion. Amnistia penale pas njësër akte shtjera është akti më i rëndë i kësaj qeverie, është atentat kundër reformës në drejtësi. Është po kështu një provë gjenerale me faktor të zhveshur nga çdo përgjegjësi opozitare, për të siguruar mbijetesën e një kaste politike që mbi interesat e shqiptarëve zgjedh gjithmonë interesat e veta. Megjithatë, Ashpër Basha foli edhe ndaj kryetares së kuvendit Lindita Nikola, e cila sipas tij do të përballet me pasoja për shkak se duke mos shqyrtuar nismat ligjore të Partisë Demokratike, po shpërdoron kompetencat. Një sër aktesh opozitare, të cilat mbajnë peng nga Lindita Nikola, e cila që ku nuk i përmendet më vila, është kthyer në një bashkëpunëtore të zellshme të një grushti njerëzish që bëjnë pazar me kauzat e opozitës dhe që i përdorin faktet kundër vjedhjes pushtetarëve si shantazh për të arritur objektivat e tyre personale. Po gjatë kësaj konference, Basha la derë të hapur për të bashkuar votat me socialistët kur vjen fjala për të zgjatur mandatin e prokurorëve të SPAK. Në paketin që kemi çuar janë të gjitha propozimet për të mbështetur SPAK-un. Ti marrin, ti votojnë këto propozime, se s'po bëjnë për veten tonë. Për SPAK-un bëjmë. Dhe nëse kanë vullnet të ndryshojnë mandatin e prokurorit, ne jemi tërsisht të hapur, ta bëjmë këtë, pa diskutim, pra të zgjasin mandatet mbi 9 vjetë.